Në Vlorë i bie që aty mos ke ngelur skafis në qarkullim. Prandaj po them që shifra është pak e fryrë, nuk i përshtatet asaj që ndodh në terren. Megjithatë për mua, edhe një person i vetëm, qoftë ky që ne kemi dokumentuar në pamje, i zhdukur në këtë formë dhe i pagjetur, edhe sot e kësaj dite, kur baba i vet, familja vet thotë dua qoftë dhe një eshtër të vet me ku të kem ku ta qaj. Po, sepse i ka humbur shpresat që mund të rikthehet ai gjallë, pra edhe një i vetëm është një situatë për të ngritur alarmin për sër pjesë të tjera. Por ajo që do të theksoj është ngjarjet e fundit, të cilat ndërkohë kemi një person të pendur që mendohet po, që ka dhënë të dhënat të sakta, do të themi mbrapa tek. Pra ngjarja e Vlorës, ngjarjet e Vlorës të lidhura me atentatin në Durrës